se di unë, si se dhe njeri ishe, ishe zhvillimit rrëth vetës në mënyrën e vetë. Unë e kam parë një qmim, e kam parë një qmim që ne duhet me pagu si Kosovë, Hagën për shemë, dikush duhet shkoj atje. Rrethonat e tjera të kriju, vetë dizajnimi i gjykatës Hagës për të gjykuar krimet anën kënd ish Jugosavis, sikur shko me prejke dikun Kosovë që e ka prejke fati me shkuon. Kam pa një pjesë të qmimit të asaj që duhet me pagu edhe besa kur gjësa ka në krasim me shërimin e Kosovës. Kosova është e lirë. I ka prek matë famshmi të luftës, dhe të drejtë. Po, legendat në një farë mënyre, mitet e tjera. Po, natyrisht atje në Hagë ka qenë dashme pas, edhe pak edhe profilet, është politike ty në sita që tjetë qmimi, që qenë mas pari, qërimi Kosovës ka arë ma shpesa që kam menduar. Një, dhe dyta, qërimi Kosovës ka arë dhe s'kam besuar që unë kam jetu atë lirit Kosovës. Dë, edhe treta, nuk kam menduar asë një herë që kam me po vla unë tim të lirë. Në aspektin familjar, janë tri gjërat të cilat unë me ko jemi larguar. Dhe më thamë njërë, kam hek dorë nga mundësia për ta parë Kosovën e lirë, me vedije. Kam hek dorë nga mundësia për ti pa fëmijën të rriten, në liri, edhe kam hek dorë nga mundësia për ta ripar vlaun edhe babajnë, si ku që e folim plarim, folim fjallim nga, se përplasim për Bugosjet e vitin 1997. Dhe gjitha këtu,